Vidíte? Nekött telefon. Mehni mesaj gabim. A dekrej dupriš. Numrin e drejturit gjatë nuk më kuqe me jetë. E ke për vetja, po? Jo, e kom për dashur në qenë. Mira tërë. Në. Kaj në gjeri. Kjo vendë? Dritanë. E pas ka si dashur e... Mira tërë isha vë kafa. Kaj në gjeri. Tonë. Thank you.
Te krahu me ndonë, drejtar me ndonë qërë, qëtu te krahu me ndonë një shpje dhe bëllurë. A përshë e tash, jaka drejtar po. Jaka, qëtu jaka të zgjërojnë. E për për në të më kërë, që më të gajtë. Qëka? Tash të telefonit, veç pak së të natë. Jo dam një shumë faktura që kanë vetë mojnë të rrungu e tashme. A mund të më Pse për zemën po bën qështu? Qa po bëj? Po pse, po ajo është një kolege jemi, unë përbëj punën tëmë. Ti përbëm punën tëne, të ndita nuk pëllajmë rosh telefon, letra po më lënë në shpe edhe përbëm punën tëne. A është puna ju të menajt me femën atjera, a qka? Rina, nuk është e femën tjetër, ajo është kolege e punës. Nduket na kem të punu në punë, mos zemën, mos e bën nervoz. Mos e bën nervoz, sot e kena festën e din, 5 vjetori firmës, a kena me shku bashkë. Jo s'kemi okay. Me shku bashk. Shkon fest vet, me ato kolegët e tua të punës edhe knaqu. Hajde tash, driton, u kry, driton! Driton, në rrug jemi. Unë e vitë marrë, kena me shku. Rina! Pak marozët, Rina. Pre nërgo, por. Zëtrin, një pak varat lutër. Nërgo, i këtash. Një pak varat, zëtrin, nëse do një t'ju të rëgoj, do bjerë shia për jo. I këpre me shia me. Te të rëgoj edhe për grunë tënde, nëse mje pak varat për lutër. Rua ti me mëse përmen. O mërë vesh? Do të bjerë shiz, dhe fri. Shia i mapë. O, atë kom thombre për ty kryet, a i mua bet hiq më zbaj dert bile. Pa i ti ondër me pa unë e shkondër të boj, pa je normal. So problem për atë punë hiq e regullojmë. O, për ty është punë e kryme, o, cufo. Ja. Ja. Dasi, veç pak se jëm. Po, Mere be haje një kipush, a? A din qka, se e kom një klientur. Ja, gjem be ha. Ja, hajde, qys. Au fider zjen. E, bre, sho qa u bu. Po morë be për qatë banesën që më thoe? A, me t'ju një të marrë ta? So problem, për atë banesën, so problem, shkuj me marrë me këqyrim sëder. Ish mos e baj gajt. Po nëse nuk malshon banesën sonte un me fëmijë kam me met në rrugë. U asjeti me fëmijë në rrugë. Nuk kam ku me shkuë. Ngom ti më mirë çapo do. Merri fëmijën, shtini në valizhe dhe hajde talshoj banesën, veç duhet pak më vonë se vjen ai djali nuk është një herë në banesë, më vonë talshoj, nuk ka problem. E falmirës shumë falmirës. Ska. Po a mund na më shku me pa banesën? Shumë bre po lyp, çka te kokshë shpirtin fytyrë. Hajde se shkojmë ka dal se so problem ajo pun. Shkojmë. Çu. Që u shkojmë, nalë, që, mullë qënë. Nikita, të uta në telefon. Jo me interesuar për punë, në depo, edhe punë fizike, qka do tjetë, s'ka rëndësi. Urdhra? Jo, më falë, nuk e kam për mu, punë për dashurin tim.
Zotria, ajo është student shumë I mirë, po nuk po ka mundësi të studiojë dhe I duhet punoj. Hajde, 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 mo, hajde, që që tu e ki vla, është kuzhina, është dhoma nejës, dhoma kjetjes. Qa u ka ndodhë, zotni? Në banjo edhe këtu është, po. Vallaj, kjo zotnija është kalli banes, unë I propozova që dojë nëse I pëlqen, e po mdo këtë që është të dashë mi pëlqy, atër lem e merë, po kështu që të I sante... Po më vjen keq, mu po. Edhe mu është kam vjen keq. Oha! Është e jemja. Po bre, po artan e jotja është... Drejton? Drejton, hanim fal, po që është me thonë... Pare, burë, pare që une më këto biznit e kam... Une muj me gjithë, vesh t'i ftyr kur jo. Se je njeri keq. Hadi jashtë. Hehe, që është bënaj? Jashtë, halima, po këtë njeri jashtë. E ko, jashtë dume, deri na këshom e ko. Jashtë dume, deri në ndrami e ki vlavë. E di, e di, sante du t'me lëshu. Qashtu, qashtu t'lut në edhe mësara dë bu bëjshin kësit në lajën, mësh pak në mimi I fshis t'lut. Edhe ato I fshis, jashtë, hajde, jashtë. Mësara. Jashtë. Që I aty, edhe që pëndë gjemë. Zemër, mësë bo nërvaz. Nuk ki nevoj me bo nërvaz për kësi fësianet palidhje. Erina t'i din që unë du. Në du ty dhe bebin t'ku. Edhe mëse bo është nërvaz I bo në fënjë zlëmë. Nuk shë pas qefë sëmë të muarë mu. Nëse vjenë thërëm të regonë, po I këtë marë. Okej, zemër, më sara, ju du shumë, ty dhe bebin të. Babi në do në dyve. Rita, a qenë këni akoma këtu, ju kërkova në zyre. Ollë, ollë, ollë. Po shkani me përshu sa të kemi fest. Më su brengo së viti tjetër në është të bëhet ma mirë. Ska qare pa u bëhet ma mirë. Po mjaftën edhe kjo. Ndo është ta... Më mirë të mos merën vetëm e biznes. Pasuria ishë si një uj me kryp. Nuk është në këtë botë vetëm paraja, vetëm pasuria. Ka dhe diçka tjetër. Thank you.
Mu më duhet me dal. Ti e din që shumë qëtë. Parët e para s'ti marë, mas ne i të paguj ty. E, ku po dënë ti? Italia, Gjermani? O, ku dush. Veç larkë pej këti veni. E, që ka u bota është me ty? Pse po dhe me dal? Apo dhe me lanë shkollëna? Krejt du me lanë daj. Pse atë mira që pa i la, veç ka të zëmë kur, kur mujmë me unisë. A mujmë sante. Për më njësë doja nuk është problem. Sante ka me njësë një tur për anë e. Mun është me shku edhe ti, po une nuk jam vetë. Kam edhe shokë, është puna të... Ti mu s'pon besona? Parët e para që ti marrë dojtë paguj ty. Mirë bre, mirë, unë besoj ty, po qështë nuk besoj unë ty. Po tani edhe ta masane i krytë ma honë, po... A di shka? Shkotin banes, vitë marrën e nakësham, edhe dokumentat që i ki, komplet çka ti merri me vete se bova ki të vin rrugës. Edhe mos fal me kërkan për këtë punë. Shkati daj, un po ripet akoj të utën e dhe gjo me ma vo. Sante duhet me unis daj. Uroj që kompania jonë të ketë jetë të gjatë dhe shumë suksese. Normalisht me drejtorin tonë. Dhe që shala dhe fakturat në birë më të të. E, që? Arta? Arta? Arta francesi. Ta e di. Po vjen klienti pej Parisi. Në zyre tonën. Edhe Arta. Francesc. Je m'appelle Jacques Meu, tu es en année, c'est ma flotte. Bojke, rash njësë Putin razgovor në zaire se merke vese. Shima. Ku vjen shi? Unë e madhe që ku vjen shi. Thank you.
Do të vjen shik të fri. Shi i madh. Në alla ille, po vjen gjysë natës, po të nditën me femna tjera, e po vjen po mishtin e jetët në barka, e normal ti? Ata ishin dy të ri, të dashuruar. A djali nuk ishte mundësi për të studiuar në Kosovë, dhe ka dashur tik në Kosovë të studio jashtë shtetit. Ka dashur ta merë dhe të dashur në vetë, me vetë. E kishte thënë se dërgoma vetëm një mesaj, dhe unë do t'vi. Regrëzëm e sonë, dhe të unë nesër shkëmë. Familë për shkëtë sonë, për shkëtë, dhe në shkëtë. Ha, dojë. Ku jemë re dojë, se sëmë pritë që në banesë? Të pritë apo t'i sërë dhe menova që i kera pishmonit, dojë. Hecë bre, më sëmë filozofa, se i rije ti për mu bo ka që nërvëzë. Hajde, vim kërë. E unë? Ti hajde me mu. S'ku t'zaj se më vret babi. Tërë, s'kam qka bëj. Kur si jam një i kështu? A do të thotë që pëndahemi? Unë nuk e thash. A tërë më thuj që më danë. Që po më kam dasht ma shumë se dhe tjetën. Po më lenë. Ose vendosë me u feju dhe me ik me mu, i ki dhe një ora fat, deri sa unë t'largohen prej qytetit. Mjaftan vetëm një mesaj dhe unë jam këtu. Sama, tu shë. Pas njerës t'kam dasht ma shumë se tash. Sonë dhe paske punë, ha? Pamre se zakonisht, shtu. E, lujda pasme, harra gaterje. Ma jep mu një zakonshme, bat. E këti një pita më berja një... Viski, ha? Po, edhe këti berja një sajt. Rui. Kur më rish në kufi, ka mundësi me një zhuar, ma. Ka mundësi me një zonat e kufitarve. Po ti më zbozo heq, viq hec ki me ec pak shkurt në përmall, edhe jendur sigur, ish më s'ki frikë. Doj. Është sigur të dojë për gjithë për qëndojë. A keni të leo shë ajo? Ja, më të farë. Ne pe kam. A, shumë, ma mirë? Mirë. E bon, mirë. Falemderit. Mirë shumë. E këtim qëto edhe... Sëta që ishte në regullë. Ishte mirë, por... Pse? Nuk e di. Ajo ishte shumë gjelose.
Falë një diqka. Zoni. Ne jepni pak para për bu. Ju lutem. Ne falë një pak para. Kam uri, s'kom dhe në bukë që sa ko. Ju lutem, zoni. Kam uri, me falë një pak para. Ju lutem. Kam uri. Nuk kom gërën bukë që sa ko. Ju lutem. Ndalluni. A përshem rëshka bane. E qova ka bima, e të e po. Kam uri. Dua pak para për bukë. Falni ju lutem. Kam uri. Faleminderit shumë! Po, kësyrë dhe rina, s'fa numëri është? Numëri pa njërë. A po? Në siguri ka bema është. Ose ka që dikush për e natë? Për e natë? 4 të nëgjesi ty po të shonë për rësit, dikush për e natë? Pse s'pëm që nuk dikush për rësin 4 të nëgjesi për e natë, po bashkë ty? Po, Irina, zemër s'pe di kush është që e këshore. Ti mu konë më deri mua dhe një emri i kush e ka këtë numër telefonit. Po, pse po bosh e këto? E ku një ditë, unë e të besu, unë e... Ha dure kush e këtë. Rina! Po.
Kështu ndodhi mua. Për një mesazh. Zotri. Telefoni, zotri. Gabimet e vogla janë ato që sillin pasoja të mëdha. Pasuria është si uji i kripur. Sa më shumë që pin, aq më shumë ke etje. Madhësinë dhe rëndësinë e një dashurie nuk mund ta vlerësojmë. Çdo dashuri vlen po aq sa mund ta bëjë të lumtur njeriu të cilit i afrohet ajo dashuri. Pasuria nuk i përket atij që e ka, por atij që di ta gëzojë.